Se sot e mbytën njeriu në mirë shkret, del një person, bon veprat mira. Fillojnë ta duni çik njerëzit. O Zot. O Zot. Çfarë del nga disa zemra të urrejtjes mirës zilis? Gjithë lutën, o Zot, na jep xhenetin, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Këto lutën, o Zot, jo as xhenet as xhenem, dbi filani se ka marr shumë famë. La ilaha illallah. Çudi e madhe shumë. Smir, zili, urrejtje në nivele shumë të larta. Pse? Sepse duhet bin u bo kohë gjatë që smira, zilia, urrejtja i kthehet personit që i ka. Gjithë urrejtja botës, smira botës, zilia e botës të mlidhen, ti shkojnë një personi, nuk i bojnë do të dëmë, qofse Zoti do me e larsu. As i smir mos të ketë, as i zilia, as i urrejtje ndaj një personi tjetër, qofse Zoti e shef që është i keq, s'ka nevojë do e poshtroj, do e përuli vetë. Pra, sa më largë, lezër, këshill vllazërore, largë smirës, largë zilis, largë urrejtjes. Sepse këto tre element kaq shkatrues për njeriu, nuk i bëjnë dëm askujt përveç atij që i ka, sepse të tjerëve gjithë secilit dhe këtyve do t'i japi Zoti atë që meriton. Zoti na falë, na udhëzoft këto mira, na falë kusuret për të këqijat. Nuk i bëjmë dot dëm askujt për urrejtjes mirës, vujmë vetë. Pse filani mori kaq shumë like në Facebook, iku java, u bot me. Pse i bëhen këti kaq shumë ndjekës në Instagram? Mos folim për TikTok se shkatrohet vaza fare, se ka përfunduar keq puna. Po ideja është larg. O Zot, jepi të gjithëve. O Zot, jo ule filanin, po mgre mu si filani, shisa e thjesht është. Pse ne na shkoj jeta vetëm të bi filani, mos ta shof mos e ku m'del aty që ka morë shumë like, nuk duroj mo. Po thuj, o Zot, mi e bëdhe mu se ti ke për gjithë biles hudbja, hudbja sot me që do jetë shumë e shkurë të prit në zetit, do jetë në këtë dimension, ka Zoti për gjithë dhe nuk haron as këngë. Pra, ajte të ngrem vetet dhe mos miremi me tjerët. Që të arrim këtu ku po flasim, se ne pretendojmë që kemi një nivel caktuar si musliman dhe muslimane.